quem të vide bunjako. Të vide? Të vide bunjako. Të vide. Shta kalon në emnen? Vo, ba, vëlla, më kalon. Sa vjeqare e ndërume? Unë e 52, që ta shti këmë bërë në shkort, me 6 kort. Mashallah, me shnet, mirë? Mirë, mirë, me shnet, hala, kam. Të rëgëm kërë e ka në re, atëherë që shu ka njëta? E atëherë kërë e ka në re, e ka njëta, shumë e mirë se që ta shti. Se po thë u kështë? Se po thëmë se dija, e ku e ka në mandrësh, e ta shti, vëlloj mandrësh. A një ka në kala blakë, jënë familja të? Po, jena kom na, të boba jem kom në 6.000 jena kom. 4 mëtra e 2 vlasni. Të rëgëm, a ke mujtë më shku në shkollë, më shkullu? Jo, vëlla se unë e këm posë që e për më shku, e bile boba, a dhe se nonën, unë ka dhekë 7 vjetë u kalan. Tani boba thikë e këm e qëkollu. Po, në klasën e 7, 14 vjetë kër i këm posë, boba unë ka dhekë, a me metë, aja... Pa më që më shkullë. E te në klasë 7 e shku më shkullë? Ja, te në tete një më shkullë. Ama në 7 më boba u dekë, a maj ka posë qepë më qua dhe shkullë të mesë, me në 7 më largë, veç ka posë qepë. E ta në kushtë nëllë më të shku më shkullë? Po ja, ta ne këra posë edhe në dekështë të kushtë, që këra posë të ashtë mira. U lave ta një po nëjke, une të shpija, deshke me dëhanë, me qëto po nëjshmi, deshke me pëmë Po dëhanë këna mjëllë atërë, e unë dalë që mjëllë që dëhanë, vlavi po nëjke, e kushtët fortë mira së këna fosë. A bo vëmë fatë premtu që këmë e më që, po ajtë s'ke, gjallë. A mërzitë të ta në kërë s'mu ishe me shku në shkollë? U mërzita, po ta, qëre, po kërë shkëjshë e po nëjshë, ta në më je, këtë, a më këmë fosë qëpë, më përveti këmë fosë qëpë, më shkollu shumë, po kejtë mini këmë shkollu. Se këmë thonë cëllit dëni që dëni më shkolluve, unë e qizë dëni me zërësu një qaj. Unë e qepë këmë fosë për më shkollu, fësë këmë fosë kushtet, e thë mjenë këtë. Fësë sënë kanë kushtet atër, e thë mjenë të ashtë i këtë, i në shkollu, këtë i kam më shkollë të mesme, më fakultet, si këmë nëllë të mjenë. A dhe më doke që si vetë ashtë më shkollu, se këmë fosë qepë vetë më shkollue, Edhe kështu si thmi, këmë posë qefë, më adikë cejshë, kështu bobo më thëjke, këmë e që për valëtarë. E, ju më kanë adikë thmi, kështu i gjallë, adhe, këmë posë qefë, më punën e, këmë posë qefë, krejtë, adhe. E, boba të një më thëjke, si më kanë me e vëgla, adhe, ty këmë e që, asë njëse këmë që në shkollë, ty këmë e që. Pa i deqë. E vlasnija e motrat ta kanë mujtë më shkollu? Jo, valla jo, se motrat jenë kanë para me, jenë të martu me ato, jenë kanë, unë me vugla. E asë vlasnija se jenë me shkollu, vila atër të e në klas 4, se në kanë më shumë. Një motrë ma para me, aja të e në klas 8, e tjera të e në klas 4, ma shumë atërë si kanë që, se jenë matë maqë. Po, matë maqë ma të s'kanë pasë, se në shku, e qështë. E, të rëgëm, cëllin mosh je martu? E, moshën, mu martu, je martu shumë e rejtë, 16 e gjysë. A je kone fejume mas pare, apo? Je, fejume, vëllaj, jëmë kone në 6 muja, qëtu, këmë nejtë nërë fejes. E, të rëgëm, gjatë qasoj 6 muja, e ke po në erë bashkërte? Jo, vëllaj, së këmë po, veshtë. Qo kone atër mësë me po? Se di, vëllaj, jo, nuk ka desh se, qëre, atër la vjemi ka thonën me orë, këmë me më po, po kë ka thonë ju. Së këpë përfora, së këtë di, e ka fosë, një e se, ade, me ta sënë, aja ka dhe shere, të pi aty të kishë pas bëhë ve, që zdo me fanu, së këmë e marë pa e po. A këmi po dorsëm atë? Po, dorsëme, bële dorsëme të modhë dhe ka bon. Ka këzu bashurti për ti, pas ka bo dorsëm të modhë? Shumë, jeme ka, se matë modhë në deole, e ka bon dorsëme në matë modhë. Tani, se dy vlasni në konë, këj dyti tani e ka pasik, nusën pa dorsëme heqë. E mon me ndorsëme të tonë, që shumë u konë? Shumë mirë u konë, që shumë mirë u konë. Që ke posë vishme, që e mon me të modhë? Ja, tërë me këse fiston të bordhe, me kjerë, mirë u konë, si kur që tashtë, ati që shpi mon, që ashtë. Konë burë e gro bashka do? Ja, burë e të konë pushtë e gro të naltë. E pse i ka ndo? Se nuk e di. Se që tashti, ja, që tashti burra e gro këtë bashka, atere grote, tani grote, ju në konë matë lira, se shak kanë deshtë kanë bo, ade, se ju kanë alë morë për burrave, tashtë ndalës me u knaqin. Ama që tashti përbëjnë në restoranës, përbëjnë se atere, atere u konë 3 ditë ndalës me, të epitajtës të në gjithë që konë në me kajtë 3 ditë. U me që atë kajtë. Që shë u me që atë kajtë, u pas të rëdhë.
Ati të shpia ka na gjetë që ke kohë. Të shpia shu që të ne asin mi preshin dhe vua mi pije se zonë më shterën, ka isha për një me. Ta është spokojnë për një me? Ja, ta është spokojnë heq, që pa kojtë në restoran edhe hajtë. Kalëzëm kërë e për e rëpor, atë pëlqe? Ja, kërë e posh për e rëpor, se u ka një mirë, adhe, kështë, ja, shume, më pëlqe, adhe. A më më ka urmonë, se këpë pata është drypë për në herë të por, për kërët, o dredhësha, se më konë shumë e reja, dhe o dredhësha për marke marre. E, këra pas një grut njëpit këtë, e aja gruja njëpit për thë djera së të më, ka për thë se në thëminja, tha, dhe, ka për thë se e vladin të në, ka ka për aja gruja njëpit për qështu për midisi, se në kështu jëmë konë e gotë, dhe e zajtë më vonë. E më ka kohë për mi di se të qështë më dëkë që u shliru u bakër më kohëpi. A më marke marë, se re. E të kalëzëm të honën atë kanë kënu, kështë që përë? A, të honën tani në sabat, u. Jam që unë sabat tani më këneshin, adhe qështë mi thonë, ku nota, vërene, adhe. A e ka orë shumë gromë të pasë? Qështë jo, këtë ato dhe që këna pasë akrabalak të hollëve, vijave tani. Nja e këna posë në rejë e u kone hollës, e ma e rejë e hollës e mu kone e të larve, po tezën e ka posë të nanë livaqë, e atë tezëja vetë u kone për një kusheri temin. A mu në tashti, se këmë pas fatë një ku, po me mëtër të sojnë e më kone si vërsnike, e kur arë ka e në shkullë e u knaqëmi, e shkoj që të ata kusheri të kjo u kone me mëllëve. Aja tashti me ndreqë mu për ditë grobe, tha unë e ku me ndreqë, sa jam njofke. E ta është të... A të reqë mirë? Që shumë në reqë mirë, po edhe ma je ki diqysh në akurum. E poshtit se be, pa di më dëk. Po, e më jek pak, a e të më lyë, e të më në reqë, tha, a po më nje, po më këshyë, tha, këshërë mirë, tha, a po më nje. Tha, shiu, vëllaj, së pat nje, tha, ja, këshërë mirë, se belli vëllaj më nje. Edhe këna nej të bashkë, këna ungër buke, je ma eri se une me dë më tratë minja. Tha shë u valoj për të nja, tha shë, adhe për në gjemberi, tha shë, aje tezën që kije, tha pu, tha shë më tratetua, dhe tha shë në shkollë arqën, tha shë, aje në knosh, tha shë më tratetua, aja tu fulle, tu kesh, tu ma jik, tha fëshe, tha njeri se bepi, tha qështë, apo duke të pak ma letë, tha qështë po duke të se fajka e më adhe rej, e tani, unë në reqë, unë patë bon, osë, adhe, a sefte, kërëm shku këta, mi kam pas lamporën të prizirka, kërëm kanë që të prizirka, e pëmë thëtë e gruja, aja prizirka, këshërëm të prizirka, këshërëm fashqyre, sa dikur pa u ljuja njëri, sa disa për në rishajke, kërëm dorë. E për qa më reqë? Për me orë ditën e dorës, më sa dhe, nuse, po që me veç të shpia, me veç pistonin e bardhë, nëmë thmiko, ja një mëdheti, këm pas dëtë partë, më kanë dekë, një djole, një qikë, më kanë dekë, po ka dy mujë gjysë, më kanë ernu, tani tretën, qike këm pas, tani tri qika renë një djole, tani tri qika renë një djole, tani një qikë, tani që djole në vëgjën, dhe qike në këm pas mas djolit, nën vjetë, mësi, Ande, i lashtë mi. A ka mujtë me ndimu bashurë të rrëth punëve shpisu se mi rritë? Ja, këtë nërë s'ka një mujë, jo, qëfarti. Burë e këtë nërë qëfarti një mujë. Burë e ka pas... Ja, vetë, ja, më ka një mujë vjera e kunautat se këm pas të shpia. Kunautat të mjën, ande, i marshin dore, ka një i veshin, ande, mi kanë këshyrë, faliminerë, mi kanë këshyrë fort, pa i dojshin një pa duhet, këtë adhe e këpote, që ishtë duhen, të mija vlavit, o, të mu, të rëse, duhet. A këtë mitë martume? Po, i kam dy qika, i kam të martume, qika, e të modhen se kam të martume, dy të në kam të martume, edhe qike, në djallë në këmë pas të martume, edhe të të mujë, pa u do. A i kanë gjithë qika të burat veta me? Ja, vetë i kanë gjithë qika, qike e dyta, hem fakultetë dhe ka punu e dikështu në ndimë se kuzhinjeri. Kuzhinjeri, burën e ka morë kuzhinjerë. E hajtë kalëzën kurar me të kalëzut që e ka gjithë patën e jetës, që a i thetë, ja, këdo në i këshilë? Ja, qëre, erdhen edhe këtu ka punu qëtë të vlasarit të një restoran, kulla, thirët. A i djoli kuzhinjerë, edhe kur erë, tha i nëmë, tha një djoli, tha qështu, qështu, tha mu kanë teke, a se, tha shaj nëmë, tha shkupt, kismetë, Kja i shtekë dhe konë, qysha e qika e dytën, kështu është, adhe, e shpërdhite, është ase, po nuk e madhë. Ja, pi kalëzaj babit, kalëzaj, ka dalë, thisha, jo, thash, njerë herë, to,
këshyre një herë pak, thash adi, qëfar djauli ashte, repa e thajnë, unë tha që sa jem të punu, unë thane, e që aty sa fesha djauli, shumë tha djauli adi kështu edhe është fetore adi, thash anë e nëm për një herë, thash unë kisha thonë që mësmi kalzu babit, fa e në dashtë të shkalzaj, edhe ja, me kalzu ju, pa erë dhe i djauli, kjo djauli erë qaj që është në restoranit tina, miki tina, Gjemolin, që ka morë këtë qikën të matë e me punu, a i miki tina patorë të e patë morën qikat me, për me punu, a kine qikë për me punu atje. Oh. Edhe Gjemoli e lëshoja, dhe e la me punu, kur a i erdhë me gjithë këtë djaulin. A i këshorë dhe dhe me kajtë, a i djaulin me këshika. Edhe për thëtë, unë e këmë ditë qika, unë ka ka dzukër, e a këtë tha u, tha sa i mirë, a da i djauli artoni, a i është ashtë kohë në restoran atje në Prishtinë. Tha, a i artoni, tha erë, tha me një djaul, tha për shumë, tha djauli mirë, i shta, tha dhe, tha i shpetor, tha e ka sëllë ka dhe, për me në ke zëtën e qëtë, tha i shpetor. Tha shë e këmë ditë, tha shë boba ki, tha shë botë edhe dhëndë rëjuti. A i ka dzukër? Ja, në veç që ti thash, thash, boba ki thash, ja, dhëndë për thash me konë, thash më pas, bon, thash dhëndë e rejtë, thash e kështë dhëndë, me pos, thash me talip, thash që i djollë, thash në i qikë, thash e kështë dhëndë qikën. Tha, ti be, ja, këti si shkoj menja, ja, këti si shkoj menja. Tha, ti be, tha, vela vesh, dhe qikat e mija, thash, se ti be, thash, shumë djolli mija, tha, më dak. Edhe herë, mas 2-3 dite qika e u shku i ka thonë atina, a me të shumë herë ati të i nejnë kryje, këmi ka lëzu babit e këmi ka lëzu babit. Edhe e thirë një dite, kjo për thirë, babi tha, hajde të kula, tha, se kam e të kalzu në dishka. Kjo e mërë që djali malë s'ke të shpia, e mërë këtë djali në dy të shku në tje. Ta është ja i dhëndre, o kuqe, dhe i ka kalzu. Po, i ka orë morë dhe shumë djali mirë. Tha, unë e tha, mi mëzë, dhe i ka thonë adit që jena të kaluë. E gjëmo, kjo është, hajë garëgjie, qysh, tha, qysh po kalonë, e ka përshkane që po kalonë. Ki ka ngu. Ja, ka të zëma i dëndë nërë. I duhe dhe që thotë, shumë e duhe. E la tjetërën e duhe, a i tjetërës s'ka bo, veç në unë në ko. Ta kështë posë qëfë me këthy pi traditat, që ka qenë atëherë më këthy edhe një e loj tradita qëre, mire së për këtu vjerat pak ma shumë, vjerin, edhe me loj me posë më safer, si këtu në herë që sharqin, me nejte më knaq, pa shalojnë, se që ta është i bën, adi, rol dikur që i vje, dhe kur ta therë, shë thot, jo, vlas, jam të shpija, më sumë hajde, në vesh dush me thimë telefon, adi që si të kjenë ku, si më së të kjenë, së me shku e tyve, vesh të vlovi jam, adi që shkaj, shkaj pa thirë, se atë, a dhe, e kam... Tregove që kje edhe vojza dhe djemët. Kalëzëm, a i dënë ma shumë djemët a vojza? Qëre, drejt me të kalëzëmën e 6 qika i kam, 6 vojza i kam, e 3 djeli i kam. Unë e qika ti du shumë, po me djolin e madhi më konë shumë e lehtë. Jam e lehtë shumë, se di shumë e du. Se mas qika, e këma ka folë zëtë, se djolin parë më ka dikë, e këma ka folë zëti që djollin e madhën shumë jëmë gëzu. Shumë, me djoll shumë jëmë. A burë e shumë i lethë me qika. Qika të te... Shtë herë që shtë vojzat jenë ma shumë të letha me bobën? E, vojzat ma shumë e dojnë bobën, ma shumë. Nusë dhe mu më thëjnë te da djel të të djollin tanë. Të madhën. Po, jënë e shumë jëmë i lethë me djollin se djolli së di. Kur, dim, që e kam edhe këtë jetën, po këj madhë kur u dollë, ku u shkuën e gjithë atë me veshe, me mothë, me gjithë gotja këmë bëhë. Këj dyti, kërë së më kalonë. Kërë me këfuca, me kështu vetë, i nëreqë, vetë është diqysh atë. A këta e këmë halitën, tani, thëjke këj i vëgjë, thëjke hajtë e lonë hajtë, thëjke se, kërë ta merë nusën, thëjke nusja se a banë, thëjke ta shtë i të trejatë se a bënë, thëjke halitë, thëjke keqë. Dhe thike, dhët me konë, thike vetë më që. Tha shajtë se që, ta shajtë ku ta merë nusën, nusës, të i ta një një ma nusës, nusës. A shtë e vërti që thmija ta morin dashnin dhe i burët? Qysh? A dhe në kur të bojnë thmija, ma shumë i do në thmin se burën? Ja, thmini duhe njëta mo qikat ma shumë, se qika pak adhe i javë kominoti se, adhe veç bobën, adhe pak ma se, që këtë qika dytë, ajo për muë, ajo në zemë, që këtë djolin e matë që kom, edhe qika dytë, për muë ata jenë konë ekstremë. Se di, shumë adhe për këra orjen e ty në këmë posë. Kretë janë, se s'moj me thonë, se ketë, se adhe më dojnë e masinë, ama këta dy pak adhe diqyshi veqaj pak ma shumë. Allojtë për paura o konë manë në rështë, që tashtë janë manë dërshë, për tashtë me kalimin e kësë, tashtë atritë, e kanë
talmen qashtu, atë më i kanë të shku. Qashtu vetë po dojnë. Po, vetë po dojnë edhe ku a ordhë më ndryshe, ma po kohë, ma për para, ma s'ka po, se di, ma konë më ndrysh. A ta shti, ta në të mirat për jam, dhe vesh lezet lak s'ka, a di, respekt s'ka, më më ledh me nejte, më knaut s'ka, vëlla ju, ta shti ju. Se cili po iken, vesh po këshyrin mas pare, s'pare, pare asa kur gjë, o, dashnija është, me pos dashni, me pos respekt, me dit dikon me sjell, me dit më habe dikuj mi bon, që ajo është respekti, që ajo është me e mira. Ta është i mas pare, pare, nuk ka kur gjë, dikush e nga në vesh mas pare, me nën që pare o gjithë shka, nuk ka kur gjë pare, pare është, kur kishë respekt, po edhe pare, po, a më dësh me pos respekt, që ajo pasonia është me e mira, edhe thëminjen kur ti kishë, që i respektan thëmijen, i sadikije thëmijen dësh mi eduku, mi respektu, mi dit, jo mi maltretu thëmijen. Po, unë e këm pas kalablak, po këm kalu mirë, me thëmi, shumë, po këm pas të në dik kalablak, a më sot dhe në këm qep, më duke qëre thëmija, më shkojnë, një mësun kalablak, më duke të kërt jas vetë, o, kuku jas shumë, vetëmi nuk e duheqë. Nuk e duhe, o, zatë, se une qëre, i më rritë këtë, edhe më si marë të burri, i më rritë atë, qështojnë se ma, të i marë dhe rej, po më doke që këtë i më rritën, ma shumë... Që të gjekon të një? Ja, ju, më ta një jetën këtë, ma shumë këm kalu këtë, veq i ju më kënaqë, valoj se shumë më di kënaqë, atë më kanë respektu, më kanë doshtë, edhe une këmë respektu, veq ju më kënaqë, kur arshin kënaqë atë vija, une, arë ke vlavja me morë, nuk ju më shkue. Se këmë... Ma shumë kjo posë qëmë? Ja, më kanë orë vijat, këmë posë qëmë i nëru, me respektu, e dy me nejtë, mi ju vajzmet, kur shka ishin vijat, tani shka isha, në të të mjetë e nejsha. Po, se edhe unë atje kunatën, shumë kanë respektu, edhe unë kunatën e kom, e respektoj shumë. Se qëre, nuk ka se ka dikon, thotë kunatën se danë, në vlovin e danë kunatën se danë, pëse se da kunatën, për ti për vlovë e ke morë, te e kunatë a pashalojnë, i ka vlovë e jamë 5 qika e 4 djemë, për një djoli i ka dek, e 3 djemë i ka. Allah i sari më shkue, unë ka respektu, korën e si më fërzin atë shpi. Pëse me shku në më fërzin, ajo fë jetën atje, fë funan, e une fë shkaj hazër, fë hoj, fë fije dhe më vantu, asin e... Vi e keqe. Vi e keqe, ja, laun, e këmë respektu kunatën edhe mesat më kanë dosht nifat, sa du më dojnë nifat e me shumë më dojnë, se kërën e, i këmë dosht, po halë e mirë edhe i këmë dosht, e sa di duhe edhe me të më lanë mas tymne, mas vlavi edhe të dë vlasnina la zati, shala kur gjësë mi gjonë, se vlavi në kam të madhin veç vetë, atë jetu gruja i ka dek, djali në kam në Gjermani, që të kalzova i madhi i ka dek, i ka shku nifat. Ja ka dhonë rejes, ta është një fati vinë, adhe, vinë e vizitojnë, babgjyshin, a më vlavi është vetë, veç i shalla zëtis mi gjonë kur gjonë, asë një anë e nësë tjetërën, veç vlavi në dy të du fartë, Allah, se jim rritë ajë, fa shallojnë, adhe, këmë kalion boba që atë e që atë shka i e bëjtë pomen e, adhe, këmë dashni matë malë dhe, edhe ajëm ka martu e. E ndëru me unë të falëndroj shumë, shumë, shumë për gjithë këtë histori që më tregove. O, faliminderit edhe për teje shumë.